Beson. Beson që. Okej, mirë. Anden? Po që ka të them, kjo është ditë prej një javë më herët që këto dy skuadra do të luftojnë për mbijetesë. Ajo që është më rëndësit potencohet këto është që klubet ende nuk kanë arë në atë nivellin e ferit dhe korekcis në futbol, ende janë largë prej korekcis në futbolin evropian, kur e krahason këtë sot që ndodhi me gjitha këto vonesa, me një dramë që ndje ndodhi ku u humbën miliona për titull nga Borussia Dortmundit, atëherë më nuk ka qka të shtohet në këto, veç nëse kja nisim pak për historikën e Tina Tarnerit me folë. Se kjo është imazh i keq për futbolin e Kosovës, shumë imazh i keq është për futbolin e Kosovës. Cilë është kënga Tina Tarner që të pëlqen më shumë? Nivellin e klubeve, Foreign Affairs. Ajo, De La Vie. Po më pëlqen edhe më shumë. Në që në të atë në nënshë. Perfekt. Unë menej që në qëfëse pështojmë letë,